I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they... Hey, hey, tani po ikim na pishina. Jam këtu me Ersin. Edhe mirë se vini në vlogun e Shqipërisë, erdha në Shqipëri. Fatkeqësisht, po mësojmë akoma me rrugët e Shqipërisë, me këto ashtu. Më pëlqente më shumë andej. Për tre ditë mendo të rria më shumë. Pa hajde se një javë kështu e kam unë. Foto njerëz më vjen fare të bëjtu. Kam disa foto shumë të bukura pa i hedhur akoma në telefon prandaj. Edhe do ikim si e ka ky lokali? Bujtina e gjelit. Lokale, është edhe lokal. Si, së është lokal? Është restoran. Edhe për kafe është. Se ka gjitha të pjesën e pishinës për kafe e ka. Jo, e ka restoran. Jo, e ka dhe për kafe, për atë. Mirë njerës. Dhe ta shikojmë, bileta kushton për person 10.000 lek. Dhe është hapur nga paraditja deri në orën 6. Ne tani jemi orën 2 e ca, ndoshta. Erdëm dhe tek Bujtina, e keni poshtë te Vizion Plusi, do e të nane Vizionit, disa metra më poshtë. Unë nuk kam qenë asë njëherë, asë tek lokal, o, sa bukur! E janë e tani. Jo i thasht. Ja dhe pishina. Qen nga pak si siklet shumë. Hej, tani sa po dolëm nga pishina, u kënaqa. Bera nuk ta mama atje ku është për të rritur. Pyes në Ersin se Ersin zgënjen dhe dhe të vërtetën. Ersin? Të lutem, ma i shpallën e barë ku një. Do i qëmë të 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 lutëm. Po beri nuk, po të lutem pallën e barë ku të mos të shumë. Shikoni bera nuk, jam shumë e lunë të sa nuk e dija nuk, edhe mendoja e dija the hotel, ku nuk hynë në the hotel, si se kam frikë, po këtu thash do hynë se qa do më gjej. Edhe hyra. Kishte motrën atë. E dija të notoja edhe notin e bretkosës, edhe notin e qenit, edhe notin e të vdekurve. Tre not, jo një not, rëkshu po më pyetët, po di not. Një not? Morëm edhe ndër një gjë për të pirë, erë si mori kriko të vogël, kurso mora Coca-Cola. Tani u çuam, vajti ora 5, dhe të ikim në shtëpi. U knaqëm, edhe vendi është goxha i bukur. Ja. Hej, përshëndetje! Përshëndetje, përshëndetje, kam një lajm fantastik që gjithë e keni pritur dhe më keni shkuar e rejo për të njësër kërë shumë. Fatë ke qësisht sot njësë palese, nuk kam marrë kartën, s'kam paguar asë gjë, nuk e di, asë ditë përdor asë një gjë atje, do më thënë është dita e parë, gjithë historinë tim më palestrën, nuk ditë përdor asë një vejkëllë, jam kësho. Që kështu do shkojmë bashkë? Të lutem më thoj, si gjithë më shkojmë më të ramatë dhe të kapratë. Vajtjerë, si po jo, unë e kësha ndarë më ndërë që kur të vjena Turqia do ikja, e ja të tregoj pak veshë, nështë një veshë shumë e thjesht, veshë e kështu si për vërapë nga liqeli. Ja kam veshë një bluze, kam veshur këtë si crop, për palester, si treqe, e do ikim. Qantë s'kam, po ja marrë erë si të borëtë, po i fuste erë si gjërat. Running from all things at once, without thinking twice. Sa po dolëm nga palestra, si që shikoni jam bërë kuqe. Bëm në fillim fare 10 minuta pist, vrap, pas taj bëm disa gjërat të tjera, po kjo gjërë kam rëtë pësut shumë a bërë pisë aty, nëjse të pas të rëgur dhe të në shpi. Edhe pas të bëm ato veglat të tjera, për kraut,
ishte o zot merë, bëmja për krahët këshu, por ndosha herën tjetë dhe të regoj më shumë, edhe për ju që e keni për herë të parë, unë pagova 22.000 lek bashkë me kartën që kushton të 5.000 lek, do me thënë 37 ishte palestra, edhe u knaqa, do me thënë, e mora me qef që do i kete ditën tjetër me qef, nuk do i këshu, edhe ndërkohë që bëja ato dhe lodhesha shumë, e u reja pizzën dhe suflaqen dhe tash unë të hamë, seriozisht. Edhe lajmi më i bukur, kisha rënë 2 kile. Nga 64 që isha herë në fundit që u atërgova para një muaj, kisha bajtur 62, bashkë me roba, bashkë me atleta, me këto gjërat, më thëmë mund t'jem dhe 61. Dhe jam super lumtur. Ndoshta e kam palis atë peshorën pak me probleme që të motivojnë, por nuk besoj. Edhe... Njoha dhe një gocë na YouTube-i që Venera e ka emrin, ju përshëndes, ju përshëndes. Qetësova pak, bëra një dush pas palestre dhe tani do nis të editoj videon, sepse do nxjerr video nesër. Edhe kështu do shihemi nesër, ndoshta nëse kemi në plazh, nuk e di, por këtu do jemi. Natën, shihemi nesër në mëngjes. Ciao. Hey, sa po isha jashtë, bëra pak pazar. Pazar, tani do ju tregoj çfarë morën, sa kemi gjithë ato lekë. Nuk vajtëm në flash sot, mora një salt, adiru, jo. Mora një vanish, të roba, sepse nuk po më rritin disa njolla dhe të provojmë në të se i dhe që vanish. Pastaj, mora një aron për roba, sepse kishtë mbaruar. Mora kokra të rrëqit, aloja të rrëqit, aloja të rrëqit. Aaaa, rrëqa, që ka këtu? Të këtë janë këto? Kërus? Po! Tja hapim dhe tja... Në hapim dhe tja japim. Ja, në marrë si këto, 2400 lek kushtoj në market, janë 300 gram. Mora një shumë për flokët, mora këto, ta provojnë për më provojnë asë njëherë. Mora një sapun për duart dobë. Këto të folin. Mora dhe një sprinqera për renën, kam këtu të kushina, për këta e mora për davatlicën, për këse mua kështë të shkruajtër që për të heqër qimet e matë të për të qeni, për nga matëse në shpit, por mendoj se vëndër për qëndë, sepse e fashe dhe në internet, mjafton që të vendosë një këtët të lavatlicëja, që të ashtu të hini pak aty ku hitet aroma ose do mështë të lavatlicëja, ku hëtë një milfa në këtë divën, të hini dhe pak u thovë, dhe atërë ajo do t'i heqin nga ropa dhe do t'i vendosë të sfingjeri. Dhe provojnë, që se në bëm pun, dhe vërë sfingjeroj që t'a bëni, t'a provojnë njërën. Dhe të mora këtu, perime, mora karota, 20 kg që, edhe 1 kg mashurk, sepse të bëjmë ata një gjerë mashurk. Këtëm, të njësim ose të rarë njërë, ose të për njërë gjellë në mashurka, dhe se të merim me larje me këto, se sot kam njësër të shkon vetëm shpin, kam baluar me gjithë pjesën e salonit, dhe me thëmë këto i kam lëvizur, i kam këshur, po bërë larë më kam lërë akoma, u mora me komodinën e ersit, që ka se me komodinët e kafe, një të vetër goj, sistemova qantat dhe më kam arsh super kohë, sepse ishte shumë rëmëj. Me komodinën këtu, do me thëmë, këtu kam vendosur qantat, sepse ka pa fund, me mezi ngeca këshu. Këtu kemi mashurkat që do t'i heqim vishtat, mund t'ja heqim me dorë kështu ose me thikë. Skuqim, pa të ohedhin salsën dhe skuqim prap në salsë për 2 minuta, pa se të ohedhin ujin. Edhe salsa është gati, t'i hedhin ujin, i kam hedhur gjithashtu 2 gjethe tafine, për t'i dhëm përshie, dhe koper, dhe pak piper të zi, edhe kripë.
Denta pak, hëngra buk, si që pat, gjitha kështë da shumë mirë, dhe vërtet nuk duke vetëm në video, por vërtet ishte shumë e shishme. Ra gati për palester, vesha një pal streqe. Këto që kisha dhe ti janë në fakt, që janë të shkurtra, janë Nike, po gjasë me Nike fake-u, janë fake, nuk janë originale, edhe vesha këtë kropin për palester. Do vesh edhe në një pozë më këtë shkurtra sipër, edhe do pi pak ujë gati dhe do nisem një se e pati ora këtë që vonë. Vajti 5, pak të 5 me 6, ta kalohem si orarë palester. Okej, ja të bëj gati edhe përshirin çantën dhe këto, edhe të nisemi. Sot është dita e dytë, më dëmbin shumë krahët, këmbët nuk pa fare. Po pjesë e krave njerë, se kishte shumë mushtrime në këtë mënyrë. Dhe ju tregoj pak më shumë sot, se mësove gëgja ditën e parë, edhe instruktori ishte një djalë, edhe a i më mësoj gëgja dhe më thënë më bëri si një program të vogël, që qa duhet bëja në fidim, ta njësja me pisë, të vrapi, 10 minuta, pas taj ushtrime, e në fund fare e barova prap me 20 minuta vrap, edhe nuk e di, dje isha shumë e knaqër dhe sot po i keme qef. Të shpresojmë që edhe sot të jetë si dje. Gjithashtu kam bërë dhe punët e shtëpis. Dhe do marrim edhe pak i organe, do marrim edhe pak me këto rrobat e dimre që ti fus në përçanta dhe ti vendos ndoshta për shkrevatit, në qoftë se i merr shkrevati. Moj me këtë kropi, nuk këse jam shumë rehat, prandaj marr bluze me më këtë shkurtër, dhe këtë do marr sot. Ka dhe emrin tim Rea Medbea YouTube, ma ka bërë një faqe në Instagram të personalizuar dhe ka qarë se po bën këtë gjako. Më shumë se një vit, e se ka gjetur gjë. Okej, me këto e me rehat, është edhe gjatë. Ja, kështu, bukur bukur. është edhe gjatë. Këtu kemi edhe peshira për palestër, një do marë normale, por i pleva para 2 ditësh, i mora të kjo që ka gjera me 1500 lek, po të rruga 5 maj, edhe janë gjatë mirë të butë, edhe të plotë për masa shumë mirë, favorshme. Okej, si qanë do marë këtë të Juventusit, po këse jam e Juventusin, por kjo ishte këtu në shpi, edhe është shumë e letë dhe shumë e mirë, se kjo është për vrap, por qanë s'kam lirë akoma, po me këtë njëherë që është shumë praktike, nuk e dija do ble. Pusim dhe peshirin, telefonin, edhe ja. Kështu, gati për balesër, se afer e keme. Desimi. Gatë që farë do hap pas palestrës, kam të gjellën që bëra që ngra dhe në drek, edhe një salat, pa buk pas një, edhe më bëftë të mirë. E hapa dhe sezonin e bostanit ose shalqisi, thoni jo. Ne na ju ku i themi bostan dhe që nga shumë i mirë, bëri 5 milek këtu të lagja, por nuk ka fara fare dhe nuk e di, jam shumë lutë që do hata një bostan. E provova dhe ishte pak si but, dim, se dis më duk shumë i mirë, pa hajt e sa përshia. Se me ndo që vera në kaluar për provuar, që këshut marrë mi piru, që këtë pak televizor, dhe në bëf të mirë, edhe pse nuk është shumë i mirë si që mendoja unë të mendjenjime. Ky është mëngjesim. I kam shtuar salqiqe, se këshu djatë, tomate, kastravec, udhinja. Por normale. Dhe ishte edhe të shka të keqe. Hej, që kemi sot s'kam gjëruar fare. E marrë me një brand kosovar që bëra video për ta. Edhe kështu ka gjënë dita ime, jam bërë bukur, prandaj jam lyër, se nuk është se do më këshillë më ndjetë lyësha në ditë ka që të nxehtë që arsot, dhe në shpi kam qënë, tani do dalë, do shkojmë pak të kishë parku, pasaj ndoshta në qëndër, e nuk e di, dhe u bëra gati, dhe shikoni të bukurën.
Pantalonat që më lodhën duke i hekurosur jam bërë sigur sa i mora nga dollapi, shkonin prapa se keq. Bo, dhe më mori shumë kohë, se shumë vap. Shumë gjante veshje e bukur, bërë gati gjitha, pola parfum, mora çantën, kur pa shumë pantalona dhe aha. Që kështu do gjejmë diçka tjetër për të veshur, bëra edhe një video për TikTok, bëhemi gati së bashku, gjithashtu kam bërë një mini vlog aty. Dhe juftoj që të më ndiqni në TikTokun tim, rea.beja gjithashtu, dhe në Instagramin tim, thjesht do e bëni rea.ahmedbeja dhe dalun aty. Tani, gjejmë diçka tjetër për poshtë, edhe të dalim sepse jemi shumë vonë. U bëra dhe gati për të dalë, thjesht ndryshova fundin, vesha këtë fundin. E zi, është shumë praktik, i vesha me këto sandalet, që i ka marrë tek një faqe, edhe fundin gjithashtu, edhe bluzën. Dhe besoj se shkon, tregon pak bark, po ja, kemi nisur palestrën, që mos të na duket më barku. Okej, okay, është goxha i bukur, si ju duket ju, edhe rëmuja këtej. Edhe e kombinova me këtë çantën e kashtës, besoj shkon shumë. Vendosa edhe bath, këta, edhe gati për të dalë se vajta shumë vonë. Thjesht është pak i qarë këtu edhe të shpresojmë që do jemë rehat. Erdi vera, që kështu s'duhet i kemë këto siklete. Po për taj ka shumë që të dalë, sa nuk e keni idean, duhet marrë urbanin që të ikja atje, sepse kam për të mbyllur një bashkëpunim. Edhe do marrë një pagesë, që kështu po ikja për atë pagesën. Duhet marrë seriozisht urbanin që të ikit të kish parko. Oh. Vesha këtë fundin, për herë të tre dhe nuk kam dërmën të ndryshoj. Mora lek në bank, se s'kisha asnjë lek, vetëm 5 lira kisha, që i bie 350 lek me të vjetra, edhe mora një 10 mishe për urbanin, më shumë se kështu. Edhe, ako ma kështu për dalë. Mora dhe pagesën që duhet merja edhe tani po iki për në qender. Erda më në fund në qender. Dhe po vdes për buk se vetëm atë mëngjesin që u tregova para dite kam grënë dhe asin që tjetër. Po nga dhe po stan, po. Po pak. Edhe po më dëm shumë barë, ku ndoshta më dëm sepse dhe më vinda to edhe oh. Sa po erda tek pedonalia dhe pas ka të dhe gjëras. Oh, sa bukur. Përshëndetje, dita e sa është unë gjeroj vlog, nuk e majnë mënë. Kam hapur kamerën që kur kam ardhur. Edhe tani, në veshëm, veshëm kristanin e ersit të kur që kam pak të madhë. Por e kam bërë me lisë të mrapa, tu, kam kapur, të duke që kam bërë flokët. Në shuar flokët mrapa, por më shkom, besoj është i gjatë shumë. Edhe do dalim, do e kipit ditë shka, do një lëndë frutash. Edhe të dalim pak në treg, ose të dalim direkt në treg, nuk e di të shof njerë si është atë të rruga 5 maj. Në qofë se është hije të lokali, se ku do e pia lëngun, është atë të rruga 5 maj, për balkon kordit, edhe në qofë se është freskët e mirë, do ullëm. Në qofë se është shumë zhurë, në trafik, në papë, dhe ke direkt ati ku kam për të vajtur, e pëse jo të marrë vetë disa fruta, edhe të bëj vetë lëngë në shpi. Se pagojim 1500 lek atje, ku mund të marrë 2 kg mollë, këta di unë karota kam. Gjithasht herën e parë që do të provoj me uthull mollë, kam këtë uthull sa poliçan, që është super e mirë dhe është bio.
është më mall te ekra dhe këtu kam një sfungjere enësh për të hequr qimet e maces dhe qenushit në shtëpi. Të vendosim këtë brenda me rrobat. Është një sfungjere thjesht. Nuk e di nëse duaj kështu, po besoj kjo ngjit goxha qime ose këta. Rroba më shumë për të larë kisha të bardha, që kështu të bardha qimet nuk duken. Ne do ta vendosim në sfungjerin, por po i hedhë vanish. Shera ime parë që e përdor vanish dhe nuk e kam përdor asnjëherë, se nuk e se kam shumë eksperiencë me lavatrice. Edhe asnjë vit nuk kam, prandaj po ja hed vanish dhe shpresoj që hidet këtu ku hidet dhe i laçi rrobave. Rrobat e bardha me 90. Tani të dalim. Nuk më pëlqeu asnjë gjë, ishin shumë modele të vjetra, edhe pse ishin me 1000 lekë. S'kisha as nerva. E tani po ikit te fruta perime, tu te tregu. Që është goxha afër, po shikoni çfarë dielli është. Po digjem këtu. Jashtë ishte një super vdekje. Këtë që dola, se nuk bleva as një gjë. Ishtë portokallën, një kile gjyrë. Së kriti arruje. Edhe një tje për që kushtoj një kile, një metre qile, kishte një metri qinë. Dhe las sa vape më një si koka. Pa, nuk tilet. Haru, nuk tilet fare. E vale një bidon ujë tani, se e kisha harruar bidonin jashtë. Do i lëm që të zjejn vetëm për 5 minuta ose 7 minuta, pasaj do të flakimojnë zjerjes e parë, do t'i lajmë, dhe pasaj do t'i vendosim prapë me ujë që të zjejn tamam. Kaluan 7 minuta, tani do ja derdhim ujin. Gjithashtu do t'i hedhim edhe karot, një karot dhe selino, bëhen shumë të mira. Lajmë mirë e mirë. Edhe fritër. Këj jedin dhe ta fin. Buta në frigorifer pjefrin. Është fëtor pak, ta hapim. Se po më hajtë shumë diçka, sepse thjerësat besoj duan edhe 20 minuta ose 10 minuta të bëhen. Kjo vjen shumë erë mirë, tani të shpresojmë që ka marrë të dukurin.
Kuqin salcën për thjerësat dhe hedhim tek tangjeria me ndimin e një luke. Kjo është dreka ime, buk nuk kam në shtëpi dhe përtoj të dalë në këtë vap. Dhe do të hapa buk të supën ose si mund të quani ndryshe gjellë me thjerëza. Edhe bëra gjithashtu edhe një salat jeshile me limon dhe me qep. Edhe më bëftë të mirë. Thjerëzat që të kenë shien më të mirë në po, duhet të hini e ufut të mirë. Këndër më jenë ufut sa për e qanë, një kërpak, edhe tani po që shien. Una ka qenë një ditë vetëm punë shtëpie edhe asgjë tjetër, tani xhoni edhe fëmijët e lagjes. Do futem për të larë dhe do ju tregoj pak produktet që përdor gjatë dushit. Kjo është shampoja e flokëve, është hera ime e parë që e përdor. Ky është kremi për flokët, është shumë i mirë dhe ju sugjeroj qofse e gjeni. Brisk, pastaj kjo është shampoja për trupin. Dua t'ju tregoj edhe këtë shampon për zonën intime që e kam bler tek farmacia Anash Maternitetit. Është italiane, është goxha e shtrenjtë, por është shumë e mirë sepse nuk do të keni lëvizje të pH-shit në zonën intime. Gjithmonë para se të lajm i kre flokët dhe mendoj, nuk i kam aq keq. Të laj vetëm trupin. Seriozisht, e pas kam shumë mirë, jo për gjë. Është super vap, sa nuk më mban t'i thajnë me tharse, që këshu për i lë flokët, të thajnë bit, me kjo vap. Bë gati një javë që po përdor produktet e skincare-it nga Honey Bee dhe jam shumë e kënaqur. Thinking twice, and I knew it would catch up, and that we would come back to Zima. Luigi, what are you doing? Madrid, that the losses. What do you go? A ti. Es lo que veo. Bueno, entonces prefiero no escucharte. Hej, sot kam grën shëndetshëm gjatë gjithë ditës edhe në mëngjesën nga shumë pak buk, asnjë fet buk, në drek fare, prandaj tani të bëjmë pizza. Do e dini që pizzat
është ushqimi i preferuar dhe më kishte vajtur mendja. Mora brum pice, mora korpudha, mora një kola, mora gjithashtu normale proshut edhe djath. Edhe mora edhe një patatin edhe një qibuk, sepse do shikoj dhe në një gjërë sotë në darë, në një film që është shtunë. Si që patë, skuqa dhe disa karkaleca dhe t'ja hedhë picës. Kam hedhur pak spec, që mos t'i iki shia e karkalecit. Të ndihet më shumë shia, do me thonë, sa speca. Ja dhe picat ta vendosim tani në furë. Ja dhe pica duket shumë e shishme.